nuk e vendonte njëri në vitin 1999 kur mbaroi lufta në Kosovë që Serbia do të kishte të rol që ka, të rol që ndron Ballkan, të ishte të kthehej përsëri si një vend dominues, ishte një vend i mundur, kishte shkaktuar katër luftra, ishte ndëshkuar për genocid, ishte bombarduar nga NATO. Por çfarë ndodhi? Gradualisht shqiptarët, vetë shqiptarët, kryesisht qeveritë e Kosovës, pas 99-s, e ndihmuan Serbin të rehabilitojë imazhin e saj. U futën në një dialog pa parime me Serbin. Vajtën si Cjapi te Kasapi, mund themi, Hashim Thaçi kryesisht, dhe u futën atje dhe filluan të bëjnë koncesione nga sovraniteti i Kosovës, nga pavarësia e Kosovës, gradualisht, ajsa arritën deri aty, saqë për pak, më thënë, në vend të diskutojë aty njohja e Kosovës nga Serbia, filloi Serbia diskutonte aty pa e njohur Kosovën, zbet fjalë, kishte futur në kushtet put, filloi diskutonte aspekte teknike si ta ngushtonte sa më shumë pavarësinë që ajo kishte fituar. Dhe madje Serbia po duket si normale, duket në drejtën e vet për ta bërë këtë. Problemi është që në vitin 2019, në 6 tetor, u kryen zgjedhjet në Kosovë dhe për herë të parë fitoi në qeveri një parti e ndryshme nga ato që kishin dhënë të koncesione ndaj Serbisë për 11 vite rresht. Kjo ndodhi në 6 tetor. Në datën 10 tetor, me njëherë Novi Sad, Vučić thirri Ramën, Zajevin dhe shpalli mini Schengenin Ballkanik. Pra e kaloi me njëherë stafetën e koncesioneve që deri dje i merrte nga Hashim Thaçi, nga qeveritarët e Kosovës, qeveritarë të robëruar, qeveritarë të vegjël, të shantazhuar, me njëherë e kaloi dhe synoi të arrijë këto koncesione nëpërmjet një dere të pasme, që është Ballkani i Hapur, një iniciativë e re, që përsëri vjen me petkun e katër lirit europiane, ne s'kemi probleme, ne ja, lëvizin kapitalet, njerëz, s'ka, ç'a problemi ka? Po fal, po edhe në Jugosllavi, një shteti dominuar nga Serbia, Serbia me Kosovën, përsëri çfarë kishin? Kishin të qarkullimin e lirë të këtyre katër lirive, lëvizin lirisht to njerëzit, kapitalet, nga njerëz dhe forcat armatosura, kupton, dhe policore. Do të thonë Serbia po synon të rikthehet aty ku ishte para 99-s, po problemi është që Rama është në këtë moment që plasit e lufta në Ukrainë, që një pjesë e madhe faktorit ndërkombëtare ka kuptuar gabimin që ka bërë me Serbinë, gabimin e koncesioneve dhe trajtimin e Serbisë si një vend më racional, më i pjekur raport me Kosovën, hajde se me ata diskutohet më mirë, e ka kuptuar sepse po shikojnë Serbia është aleat e Rusisë, është i vetmi aleat i Rusisë përveç Bielorusisë në Europë, është e vetmja njoll, edhe Hungaria me Orbanin, gjithsesi ka hezituar, po është bashkuar sanksioneve dhe është bashkuar dënimit të agresionit. Gjithsesi, Serbia është e vetmja që vazhdon bën tregti, është antare e Unionit Ekonomik Euroaziatik. Është i vetmi vend që është pjesë e saj dhe synon që ta hapi Ballkanin për Unionin Euroaziatik. Ti fusi madhet ruse nga Danubi, kupton, ti kaloj këtu. Kështu që Edi Rama tani që të gjithë kanë kuptuar që me Serbinë nuk pi ujë, kjo mënyra e përkëdheljes së kokës, i saboton përpjekjet ndërkombëtare për presion ndaj Serbisë.